Back in BOEING. Me ritme të qeta vazhdojmë emisionin këtu në BOEING 104.6 dhe më duket sikur mi bën çiksi shumë serioz, çiksi shumë ekonomik. Po pra, kemi gjithë mëngjesin që flasim për shifra, për lek, për numra, për numra, po smurem. Jo mos e folëm edhe për secretion, mos u deprimo kaq shumë. Për pak dashuri dhe fëmijë brenda. Atëherë gjithsesi e japim këtë lajmin dhe mos i qëndrojmë shumë sipër, megjithatë është e rëndësishme që të diskutohet edhe një pjesë e tillë, sidomos tani që sapo po dalim pra nga një lajm i tillë siç zonjusha kryeministre e Finlandës është një femër dhe është nën 35 vjeç, është 34 vjeç konkretisht. Dhe flasim për një nga çështjet më të diskutuara të momentit. Sepse sigurisht që bota ka evolucionet e saj dhe ka fazet e saj që marrin spunto për të shkuar në një ardhmë më të sigurt dhe më të rehatshme për të gjithë. Deri dje është luftuar për të drejtat e homoseksualëve, është luftuar për të drejtat e grave për të marrë votën, për ngacmimet seksuale që bëhen, dhe ndërkohë dhe sot e kësaj dite kemi akoma gjyqe aktive ndaj Harvey Weinstein dhe plot njerëzve të tillë. Ndërkohë që nëse shikon showbizin ose industritë e mëdha siç është Hollywoodi, gjithmonë kur ti sheh njerëz aktivist, kupton në fakt dhe cili është problemi i shoqërisë në momentin. Një nga këto probleme për momentin është gender pay gap, që është hendeku midis pagesave, që është një fakt serioz, është një e vërtet që femrat në fakt botërisht, globalisht marrin shumë më pak se sa meshkujt. Vetëm prej seksit, vetëm prej gjinisë në fakt. Ku një femër mund të jetë dhe njësoj e kualifikuar se sa mashkulli ose edhe më e kualifikuar. Edhe gjithmonë llogaritë që ka për të bërë edhe gjellën në shtëpi, do pastroj më the, tash nëse këto janë stereotipi mos e mirë mi kësaj, po flasim për faktin. Pra, femrat paguhen shumë më pak se sa meshkujt. Si ka mundësi më? Ka organizata, po ka historik, ka mos harroj që femrave jo më larg se sa para 60 apo 70 vjet dhe ju dha drejta për të votuar ose pak më andej. Nëse është në fakt forumi botëror ekonomik ai që ka bërë dhe studimin, sepse ka njerëz që merren me këtë punë, që të kuptojnë fakt dhe ku jemi me situatën, kur do ndryshojë gjërat. Ka dalë me një konkluzion, me një deklaratë se do të duhet të paktën 250 vjet që ky hendek të mbyllet. E të mërshme, inshallah nuk bën një vajzë. Duhet të bëj një djalë. Urdhëro ku ka arritur puna, domethënë. Por në fakt Ermela ti duhet të bësh një vajzë, të bësh dhe një vajzë tjetër. Ashtu. Dhe një vajzë tjetër pas asaj vajzës. Se kush ka vajza botën ka. Dhe që të dalin të treja në protestë. Dhe e dyta pastaj, ajo që do të ishte më rëndësishme dhe ajo që do të ndryshonte realisht këtë situatë, do të ishte shtyrja, stimulimi që femrat të përfshihen shumë më shumë në pozicione si shkencat, si ekonomia dhe si politika mbi të gjitha. Globalisht, në momentin që ne po flasim, vetëm 21% e pozicioneve ministrale politike, po themi, është mbajtur nga femrat. Që do të thotë, në momentin kur të vi 50 me 50, atëherë mund të flasim për barazi, paga. Edhe ne për deputete, shkruaj emrin aty, Ina for president. Unë do aplikoj direkt për presidente. Po duhet kalosh një këto shkallë. Fare. Dhe kemi shkurtimisht pasaj, sepse deri në 2019 kanë bërë një studim për vendet të cilat po ecin më mirë nga të gjithë të tjerat për sa i përket kësaj çështje, pra mbylljes së hendeqeve. Dhe kemi një peshe të kryesuar nga Islanda në vendin e parë, në vendin e dytë është Norvegjia, Finlanda në vendin e tretë, Suedia në vendin e katërt dhe Nicaragua. Në vendin e 5. Si ishin rima AB, çudi e madhe. Islanda për çudi, pra Islanda sigurisht që do vendosi femrat se ka 90% popullsisë ka femra. Ashtu? Po. Okej, atëherë që nga biologjia, që nga biologjia që ndryka më shumë se sa njeriu. Bukur fort, i futim një të rifreskuar me pak publicitet, reklama, si i themi me tonat. Advertisement. Alright. Dhe i kthehemi përsëri pastaj me muzikë të mirë dhe me informacione të dobishme. Back in BOEING. Baby I got you. Na. Okej, kemi blide veten. Kemi hyrë on air. Kemi rikthyer përsëri on air, live now. Right now, right here, right now.
Jeni live në fakt në frekuencën 104.6 këtu në Radio Travel dhe ne nuk jemi ngritur akoma. Në fakt nga Moska, sepse do ikim në qytetin tjetër, të cilin akoma nuk kemi deklaruar. Tren apo nuk e preferoni? Po avioni ku dalojmë? Apo të vi vet? Parkoje dhe vi me marrim prap me tren. Po pse duhet ta bëjmë gjithë këto? Duke mund të marrim Po avion. çfarë të përdor një herë trenin me që jemi në Rusi? Do ta mendojmë, vajzë, do ta mendojmë, do konsultojmë në bordin tonë dhe do ta votojmë. Përpara se të vendosim se në cilin nga mjetet e transportit e përdorim, është e rëndësishme të dimë dhe situatën e transportit të momentit në qytetin e bukur të Tiranës. Okej. Tani, vajzat e dashura, duhet të dini se duke filluar që nga dogana, si gjithmonë në këtë orar të ditës ka, le të themi, goxha qarkullim, por në fakt dhe po flas këtu për hyrjen, sa hyn në dogan dhe sa po del nga dogana, vetëm rrethi është, le të themi, pak intensiv, por nuk është ajo rradha e gjatë që fillon zakonisht që nga mbikalimi i Kamzës deri tek dogana. Jo, në fakt vetëm sa afrohesh tek rrethi pas ka qarkullim. Tani duhet thënë nga ana tjetër se që nga rreth rrotullimi i kombinatit deri tek rreth rrotullimi i doganës, pra në këtë sens drejtimi është një katrahure vërtet, sepse pas kemi goxha trafik. Krau tjetër pasaj, pra në rast se ti je duke hyrë për në Tiranë, e ke më mirë ti biesh nga Astiri, sepse me sa duket nuk pas ka pothuajse fare trafik. Mbikalimi i kombinatit është totalisht i lirë. Mund të ngjitesh lart nëpër rrugën e Kavajës dhe pothuajse të dyja senset e drejtimit. Okej, ajo hyrse drejt 21 dhjetorit, le themi, ka pak më shumë qarkullim, por ana tjetër është totalisht e lirë. 21 dhjetori ka qarkullim dhe po flas këtu për segmentin nga 21-shi deri tek Zogujzi, në pas ka qarkullim. Jo, nuk është i gjithë i bllokuar, por është ka qarkullim. Okej, ka lëvizje. Po flas për për Zogun e Zi, i cili pas ka qarkullim. Vetë rrethi. Jo keq, po e shoh që është ka trafik, por jo trafik shqetësues. Si ndryshe ndonjë mëngjes tjetër, ndryshe nga mëngjeset e tjera, La Praka, pra flasim për rrugën Dritan Hoxha, paska goxha segmente me trafik, paska goxha qarkullim. Le të shkojmë pastaj nga Zogu i Zi drejt stacionit të trenit, edhe këtu pasaj qarkullim, por asnjë bllokim deri tashmë. Ka segmente të vogla të cilat kanë goxha qarkullim të rënduar. Ndoshta mund të vini edhe nga Don Bosco që të dilni tek La Praka, sepse Don Bosco rruga Don Boscos që ka e gjitha totalisht e lirshme. Rruga e Durrësit gjithashtu në hyrje të Zoguzi, paska në hyrje dhe ndalje të Zoguzi paska pak qarkullim, por pjesa tjetër pastaj është totalisht e lirë. Bulevardin Zogu i Parë e dini tashmë që më mirë të mos e përdorni. Fundi i segmentit nga qendra për tek fundi i rrugës barrikadave është me goxha qarkullim, por pjesa tjetër është e lirshme, po. Dhe për sa i përket rrugës së Dibrës, situata që ka goxha intense, të pëlqen Ermela? Intense, në fund. Intense apo intensive? Ndajmë ndaj. Intensive. Jo, mua më pëlqen më shumë intense. Kështu me boshllëk. Intense për Inën dhe intensive për Ermelën, që ka pra rruga e Dibrës dhe për fat të mirë zona e Xhamllikut dhe përfshim këtu dhe zonën e spitalit që nga më e lirshme se sa ditët e tjera. Pra le të themi që Tirana nuk është zgjuar dhe aq, është. Mos ndoshta kemi bërë, mos ndoshta ka ndodhur që kemi bërë ato që punojmë edhe ne 4 ditë në javë, s'dim gjë akoma? Jo, po jo do ta kishim marrë vesh. Okej. Jo zemër. Mendova për një moment. Rruga Hoxha Tasin paska goxha qarkullim dhe pastaj shkojmë tek bulevardi Bajram Curri, i cili si gjithmonë ka vende, por pjesa më e madhe e tij është e lirshme. Rruga Elbasanit që ka goxha intensive dhe po flas për krahun e hyrjes në Tiranë, nga Elbasani për në Tiranë, sidomos tek zona e qytetit të Studentit, dhe kaq këto janë në fakt segmentet më të ndeshura me trafik më problematike për momentin në qytetin e bukur të Tiranës. Shumë serioz, po shumë serioz, keq fare serioz, domethënë më bëre merak. Po mos gjumi një moment. Jo, për një moment më bëre merak, thash. Faleminderit që më thua me kaq finesë kritikën. Je shumë e ëmbël, ta kam thënë ndonjëherë këtë pjesë. Ezim, shkojmë tek kënga e radhës, shkojmë tek muzika. Mos u largoni se për gjëra më fani do diskutojmë. Back in Boeing. Been waiting se më në fjalët e këngës fare, prandaj. Prandaj po pse merr ta këndosh pra? Që të bëj një sfidë me veten. Po un kam heq dorë nga këndimi kohë më parë. Sa më përpara. Merr me punë, di shumë mirë që. Mirëmëngjes, bordi drejtues i avionit 104.6, do të doja që në këtë vend të punoja 6 orë në ditë, një ditë pushim dhe amon të respektonin kodin e punës. Çdo sipërmarrës i mundshëm. Okej, një problem këtu në fakt që në është në vendin tonë. Në këtë vend populli skiptari
Nuk është Dembeli, me respekt të Tani Kombinati. Dëgjoj, Tani ka të drejtë, po gjithsesi domethënë. Tano, tash s'ke çfarë më bë plako. Mirëmëngjes, unë do doja të punoja 6 orë në javë për 4 ditë. 6 orë në ditë për i bie. 6 orë në javë. Për 4 orë në javë në total me i bë, kupton. Ka të drejtë edhe kjo. Mirëmëngjes, unë do doja të jepja një program në radio. Stop aty. Çdo fundjavë në oraret 18 me 20, 2 orë në fundjavë. Ditë të mbarë nga Andi Krujt. Je bo kështu domethënë, një spisje bo. Je po shtëpis BOEING, unë do doja të punoja 4 orë në ditë. Le të jetë nga e hëna në të premte. Alda, 4 orë, mirë, lezetshëm. 4 orë, mjaftueshëm është. Po, ka boll call center që ofrojnë. Mirëmëngjes BOEING, do doja të punoja vetëm 3 ditë në javë, nga 8 orë dhe do isha në rregull për gjithë jetën. Bukur. Arbri Durrës. Arbri Durazzo. Urdhë dashur. Si zotëria? Po, tamam, fix fare. Morning BOEING, na kënaqet fare. Na shkaturat fare. Ja, është nga Korça, nuk është nga Rusia. Unë mendoj që çdo gjë do të ishte më mirë se ç'jemi. Era Tiranë. Okej, era e përmbledh gjithë situatën. Qes o yje. Le të bëhemi si Finlanda. Po të bëhemi si Finlanda? Po të bëhemi si Finlanda, do na bëj shumë dëm pushimi se nuk jemi mësuar Aldo Kavaj. Ne nuk jemi mësuar se. Mësohemi, mos e Jo, ne nuk kemi mësuar. Dëgjoj, ne nuk kemi mësuar me pushim të paguar. Po me pushim të papaguar gjithë jetën. Sa të duash, përjetësisht po deshe. Numri i telefonit vazhdon të jetë 069 4103. Tema e ditës së sotme është sa orë në ditë dhe sa ditë në javë do të doni të punoni. Ndërkohë pak përpara erdhi një telefonat këtu. Po pra, mori një zonjë në telefon dhe kërkonte? Kërkonte atë zotrinë e promocionit. Po e dashur, po, më thuaj, çfarë hallike? Po. Dhe zonjë do të ndante mendimin për temën e ditës së sotme. Sigurisht. Sa orë në ditë do të punoje? Thash 6 orë tha në ditë. Sa ditë në javë? Asnjë ditë në javë. Çfarë do të punoje? Avokate. Po sukses e një ditë. Do të punoj natën, mo dhe se ke kuptuar 6 orë, se me që çdo ditë. Se unë thash orë në ditë, ka dash punoj natën. Shefi çfarë bëhet? E kupton? Ermela. Po pse s'ta kalova ty më radh që nuk ta dhash ty telefonin se kishte sqaruar të punë. Po ti ishit marrë dhe vesh domethënë se unë jam nga ata njerëzit që flasin në telefon, kështu. Dhe me këtë zhgënjim të tmerrshëm kalojmë tek nga radhës. Back in BOEING. Absolutisht më vjen keq mos të vi keq fare. Po fare mos të vi keq. Më vjen keq ina do ti unë tash do të flasë dy gjëra. Po jo pra. Të vendin e bukur tash. Hajt. Nuk e kemi ndarë mendin akoma se më çfarë ikim. Ermela do të lajmëroj pak më vonë se për çfarë do me çfarë mjeti transporti do të ikim. Por do të ikim në Shën Petersburg, që është në fakt një mrekulli që u më zor pres që të shkojë o zot sepse edhe të mos marrësh vesh nga arti, edhe të mos ja thuash fare nga arti, vetë qyteti kështu sikur të mbështiesh, të mirë. Të përqafon. Në fakt është, nëse Moska ka qenë në kryeqyteti gjithmonë, domethënë, Shën Petersburgu është krahasuar gjithmonë me kryeqytetin e kulturës. Absolutisht. Po ka qenë në fakt për periudha të Rusisë. Mund të veçi Korç e Rusisë, kështu që rriu. E lëm sa për tani e lëm Korça e Rusisë. E lëm 50 me 50? Shkodra me Korç? Jo, e lëm Korça për momentin që ta kemi. Aq i madh sa Shën Petersburgu. 23 Korça e 4 Shkodra mrena. Tani, po flasim në fakt për Shën Petersburgun që është siç e tha Ermela, krye qendra e kulturës së Rusisë, por që në fakt ka qenë dhe kryeqytet për periudha të ndryshme. Në bazë të interesave të leadershipit të pushtetit të kohës. A po thoni ju pra që ka Durrësi i Rusisë? Pra Durrësi. Jo, se nuk bie tërmet tu. Tani, po flasim në fakt për Shën Petersburgun, i cili dhe nga vet emri i tij vjen nga një njeri që është Pietri i Madh, Petriti i Madh me tonat. Petriti. Që ka qenë një nga liderat më historik që përmendet gjithandej, por të vjen gjithmonë në mendje dhe ke dëgjuar për historinë e Rusisë ti këtë personazh e njeh. Dhe në fakt interesi i Pietrit të Madh ishte që të kishte një dalje sa më afër qytetit zonës së Europës, po themi, sepse në atë kohë kishte pasur në fakt një qytet tjetër që ishte më në veri të Rusisë, që ishte port i rëndësishëm, por problemi i madh ishte se sa më afër polit të veriut, aq më i ftohtë. Çka shkaktonte se në dimër ky port duhet të mbyllej, dhe s'po më vjen këtu qyteti, se është qyteti i vjetër, në fakt se po flasim gjithmonë për shekullin e 17. Mbyllej në dimër, kështu që duhej një vend më i ngrohtë për të hapur një port. Dhe Shën Petersburgu ka qenë moçalishte mbar e mbrap në fakt, dhe ka qenë në fakt thjesht një koloni e vogël e suedezëve, e quajtur Njenskans.
Njenskans e ka pas emrin dhe ka qenë pikërisht në gojë të lumit Neva dhe kanë ndërtuar në 1611-ën dhe më pas Petri erdhi pushtoi vendin. Petri i Madh, Petri. Pietri i Madh, pra le të bëjmë serioz. Po, se më erdhi Arkhangelsk. E kishte Arkhangelsk, kishte emrin qyteti i vjetër. Nuk e njeh njeri, s'ka problem, lëre aty në arrest. Atëherë, në 12 maj 1703 erdhi i biri botës, Pietri i Madh, e pushtoi vendin dhe e hoqi atë fortesën e parë që kishin ndërtuar suedezët dhe vuri kërtap tullën e parë të fortesës së Pietrit dhe të Paulit. Dhe është në fakt tulla e parë e vënë në ndërtimin e këtij qytetit madhërisëm siç është Shën Peterburgu. Qytetin në fakt e ka ndërtuar diku tek 200 deri në 300.000 njerëz dhe po flasim këtu për të burgosur, ushtar, popull i thjesht, popull i varfër, popull i pasur, burra, gra dhe fëmijë. Dhe në fakt kanë bërë me duart e tyre. Me duart e tyre, sepse ka qenë socialiste. Ka qenë kënet. Por themun që është dursi i Rusisë, jo thoni ju. Dhe në fakt u gjet. I kanë sjell me karroca me kuaj dhe në fakt mendohet që edhe me duar i kanë sjell copat e tokës për ta ndërtuar këtë qytet dhe llogaritet diku tek 20.000 viktima. Më shumë se 20.000, më shumë diku tek 30, domethënë nga 20 deri në 30.000. 20 jetë për të ndërtuar, 20.000 jetë për të ndërtuar një qytet. Dhe në fakt dhe jo zyrtarisht, her pas here referohet edhe si qyteti i kockave. Qyteti i Shën Petersburgut. Vetëm se ka një arkitekturë krejt gotike, Absolutisht. Fantastike. Është në fakt një ndërthurje midis estetikës europiane dhe asaj ruse përfshiktu dhe ato aziatike, sepse Rusia shtrihet midis dy kontinenteve. Edhe Europa ka pas shumë ndikim në kulturën e dhe është një mrekulli, vajza dashura, përgjatë historisë ka ndryshuar disa herë emrin, sepse në fakt Shën Peterburg është ndikim gjerman. Burg, qyteti, pra Peterburg, qyteti i Pietrit, po themi, ndërkohë që deshën ta hiqenin dhe e bën Petrograd për t'i dhënë sensin, pra kuptimin rus. Më vonë kur erdhi Lenini në pushtet, ja vënë emrin Leningrad. Dhe pas 90-s me referendum popullor se pyetet populli. Ndonjëherë jashtë shtetit. Po jo ndonjëherë edhe pyesin. Dhe të gjithë rand dakord ishin më shumë favorit ndaj emrit origjinal që është Saint Petersburg ose Shën Peterburgu. Jemi sa bukur ke folur më kapiteni si në për libra. Si ke folur fiksi në për libra, të shoqëroj dhe kulla me një kolon zanore alla ruse, Anastasia në sfond. Si Anastasia më duke për një moment. Te materialet më gjishme, shikoje pak Shën Peterburgun në dimër. Është një qytet i jashtëzakonshëm. Shikoni sa bukur është ju që po na dëgjoni nga radio, shikoni sa i bukur është qyteti i Peterburgut. Dhe un kam përshtypjen që pas sa kohësh kur të shikoni Ermir Jonka në për librat e historisë, hajde çdo thoni hajde, kam pas punuar me këtë njeriu një herë një kohë. Dëgjoj, tani duhet ta pranojmë të tre që jemi këtu, që Shën Peterburgu, edhe pse një qytet i jashtëzakonshëm, me një arkitekturë, mund të themi ndërkryeve e të gjithë botës, është në mënyrë popullore, e thon nga ne, dursi i Rusisë. Po duhet të themi sepse gjithmonë njerëzit po jo të lutem në kryeqytetet e një shteti dhe nuk duhet lënë asnjëherë pa u vizituar edhe Shën Peterburgu, është një mrekulli, domethënë. Nëse po flisnim dje edhe sot nuk e përmendëm shumë Balshojin e teatrit. Po. Këtu ka shumë gjëra. Mbase nuk ka Balshoj, po ka shumë. Le të diskutojmë me çdo ikim me avion apo me tren dhe pastaj vim edhe vëm këmbë dhe një herë mirë flasim për gjithçka që duhet folur për Shën Peterburgun. Jemi mësuar të dashurit e mi, se më jeni shumë të bukur sot. Jemi mësuar që nga që jemi larë mbase. Kjo është mirë me la, ka të bëj goxha, ka të bëj. Dëgjoni tani, jemi mësuar shumë që këto tani si referohem unë hijabit. Hijab, perçe, burka, si. Po tash ndoshta ka një diferencë midis njëra tjetrës, po nëse biem gjithë dakord. Është ajo shamia që përdorin femrat te fesë islame. Bravo, te femrat që praktikojnë fenë islam, bravo, biem dakord gjithë këto. Jemi mësuar që kemi parë domethënë që moda po bën një lloj revolucioni, që po sjell hijabin, këtë shamin të përpunuar në mënyra më të ndryshme, në trendet më të ndryshme të modës. Për të ardhur sa më mbasi zëlim më flokët. Dgjoj, ka dy aspekte në këtë radhë. Në këtë rast ka sigurisht e para njëherë për të mbështetur njerëzit në liritë e tyre, në zgjedhjet e tyre, para.
dhe tjetra pastaj më afro për të klientel më vlla, kupton apo? Shifim shaje. Po. Është një mënyrë biznesi mbase që duhet ta kemi parasysh. Edhe. Por, një ndryshim krejt të veçantë, ka sjell një vajzë me emrin Farah Roslan. Vajzë e besimit islam, e cila studionte për mjeksi në Londër, në United Kingdom. Mendova se tute institucion në Po aty fiks aty. Mos lëvizmo. Se ajo njihet në përbot. Tani vajza duke shkuar çdo ditë në praktikën e saj nëpër spitale, mbante hijabin, këtë shamin, të vetëm personale, mbante gjatë gjithë ditës. Dhe tha, e para nuk është e sigurt. Për sa i përket mjekësisë që unë të mbaj gjithë ditën të njëjtën shami. Sigurisht, sepse kur ti futesh nuk është higjienike. Kur futesh në spital, edhe shapka ti ke të sterilizuar edhe nuk mund të futem në një sallë operacioni, aq më tepër në një sallë operacioni me të njëjtën shami që unë kam mbajtur gjatë gjithë ditës nëpër spital. Dhe çfarë bëri? Bëri një lloj risie, solli domethënë në vëmendjen e të gjithë stafit të spitalit dhe jo vetëm. Faktin që nëpër spitale duhet të ketë shami, hijabe, sterile për të gjithë punonjësit që punojnë nëpër sallat e operacionit dhe nëpër të gjithë spitalin. Absolutisht, është revolucion. Këtë gjë ja kishte mbështetur edhe mentori i saj, i cili është një ndër kirurgët, mund të themi më të njohur në të gjithë Anglinë, që është Jill Turney. Hoxhallari, po, që një mjemër të transportit se njohur. Po dëgjoj tash një sekond. Do të thotë që këtë politik tashmë po fillon ta zbatoj spitali vetë dhe do të jetë diçka. Vetë spitali dhe besoj që shumë shpejt, shumë shpejt do përhapet në gjithë botën. Duhet të përhapet në gjithë botën sepse siç e dim jetojmë në një kohë kur të gjithë kanë të drejtat e tyre, jo vetëm të besimit, të mendimit, të veshurit. Sinead e ka O'Connor. Po. Ka performuar për dia duhet këtë bërë një nga koncertet e veta dhe ka qenë mbuluar me një hijab bukur. Po mirë, tash një sekond, unë jam shumë dakord sepse njeriu duhet të ecë përpara, duhet të ecë para dhe në mendësi dhe në mentalitet, dhe le të jetë më i hapur dhe shoqëria drejt të shprehjeve dhe religjioze të tjerëve. Sigurisht. Unë për shembull jam shumë fanatik i një religioni që është religjion kështu i vërtet, i regjistruar dhe njerëzit mund të vetë martohen atë kish. Është një religion i cili quhet Flying Spaghetti Monster, pra përbindësi i spagetit fluturues, është religjion me vës. Okej, jam edhe unë te ky religioni, prandaj i thash se në Amerikë njerëzit martohen me këtë. Dhe kapelja e këtij religioni është pikërisht ajo kapelja kullojse e makaronave. Unë do doja që nesër të kishte kullojse makaronash një përdorimshme në spital për mua. Dëgjoj, ti je kliente para punës dhe kur shkon në spital, nëse nuk e di, baza në momentin e parë që arrin një person është ti heqi rrobat e veta dhe të veshë rrobat sterile të spitalit. Moj vajzë dashur, kullojse makaronash, kullojse makaronave e kam pjesë të religionit tim. Bukur, edhe unë do bëj një kërkesë, absolutisht unë do bëj kërkesë, madje në të gjithë botën do shkoj direkte te Trumpi, direkte të gjitha superfuqitë botërore. Mund të dërgosh një email mos shkoj deri. Jo, do shkoj deri aty, se prandaj e kam avionin. Do shkoj deri aty dhe do i them, zotri i nderuar, u bë kjo me hijabin? Po. Pse më paragjykon mua? Bukur. Po, kisha një doktoresh edhe të merja një tigan dhe t'ja bëja jogës në kopë. Dëgjoj, se po na merr dhe uria tash me këto tigan, me këto tenxhere dhe me këto makaronat. Ikim te kënga e radhës, sepse në fakt ne ju rikujtojmë edhe një herë që jeni në Boeing 104.6. Kemi një pyetje, ç'po ndodha më tan, ja urdhë. Po shkojmë në fakt drejt Shën Peterburgut. Sa orë në ditë dhe sa ditë në javë do doni të punoni, është tema e diskutimit për sot. Numri i telefonit vazhdon të jetë 069 4103. Kulla jon është goxha intelektuale dhe her pas here bën lloj ndërhyrjesh nga më karizmatike në fakt. Çuna është momenti që do shkojmë tek kënga e radhës. Boll u i shkundët tapetet andaj nga kulla. Si shkojmë kënga e radhës. Back in Boeing. Rikthehemi. E dini çka ka ndodhur? Mos thuaj që do të thosh horoskopin. Jo, akoma nuk është pjekur akoma. Flasim çik për Madonnën, për atë Madame X. Se është shumë e thellë kur i vendos to emrat e albumeve kështu, Madame X. Madame Mos ka lidhje me atë të Sartrit, zonja X, apo jo? Mos i hyr aty ujrave se nuk mund të jetë kurra që menduar. Tani Madame X është parë me një azmer, me flokët kështu si palm. Nuk e keni vënë si është ai balerinë? Jo, s'kemi parë gjë. E paska parë vetëm Daily Mail, domethënë. Çfarë po flet Ermela? Tash po flas për një marrëdhënie me puthjet e shpatulla
që ky balerini që ka një emër të tmerrshëm. Shumë romantike nga këto puçet. E ke parasysh këto puçet e lezetshme. Ashtu si është ajo e vogël, po i bëte pak masazh aty në një hotel në Miami Beach. Kujt? Aty kishin ndaluar këta të dy. Ky asaj. I ngeli në gjymtyrë kësaj dorë si ndërkohë. Ajo është, imagjinoje, domethënë ajo është sa gjysma atit. Me qartë. Me moshë me madhësi trupi po. Jo, vetëm me madhësi trupi, se me moshë është çiksi 36 vjet më e madhe. Ajo është 61 dhe ai është 35 vjeç. Jo, 25. Jo, 35. I lindur në 1994. Ashtu? Yes. Goca, sqaroni me njëra tjetrën, rakordoni me lajmin. Të më lini të qetë, është numri i parë që kam lexuar sakt. Okej. Në gjithë jetën time. Sa është 25 vjeç? 25. Po, ka të drejtë në fakt sepse kanë 35 vjeç, ishte lapsusi, kanë 35 vjet diferencë. Tani ky Ahlamalik Williams, unë nuk e di se si ja ka gjetë shkurtimin ose i ka gjetë nei kështu. Vetëm i thot. Ali Ahlamalik Iku. Williams. Aso bët me hazëm, ha. Ky balerin, se duhet themi që nuk është se është kështu, siç e thashun, se është balerin shumë i mirë, është shumë i rëndësishëm, ka qenë edhe pjesë turit të saj, më të fundit. Jo, për turin ai e ka shoqëruar atë këmba këmbës në të gjithë turin e quajtur Madame X. Ashtu ë. Në për Amerikë, më duket se kanë edhe në Europë. Se shoqëronte, kishte nevojë kështu për ndrim poçi, perdesh. Ka qenë pjesë e cirkut të diellit, e thën ship. Ky djali po sigurisht. Sepse ky nuk kërceu tash 25 vjeç. Ka shumë kohë që kërcen. Bukur. Dhe duke qenë se ky ishte një djalë shumë i talentuar, pastaj u bë pjesë e turneut të Madonës dhe të gjithë showve që ajo bën. Ai është gjithmonë pjesë, por e kanë parë edhe veçmas në kohën e lirë dhe këtu të gjithë kanë dyshuar, domethënë që këta mund të kenë një marrëdhënie të dytë. Po ndodh diçka, domethënë, po. Dhe njerëzit në hotel, domethënë kanë referuar diku, kanë marrë në telefon këto gazetarët e Daily Mail, i kanë thënë u ban që ai po i bënte një masazh të vockël te shpatullat, pastaj e puthi. Mbasi ai ka puthur se ka qenë duke i bërë masazh, i ka thënë ajo më vrave. Lene si muhabeta, ky janë lodh duart me lubrifikuj cikat e pjesën aty sipër që trashëgiste dora. Por të gjithë janë në dyshime që Madonna mund të ketë një lidhje me këtë djalin e vockël, se në fakt nuk e kanë të qartë. Me këtë djalin e vockël 25 vjeçar që përbën domethënë 35 vjet diferencë midis tyre. I vogël po. Po punën e më të madhe. Po gjithë ato punë. E di çfarë më vjen plasja? Se po të ishte Madonna mashkull, dhe të ishte lidhur me një femër që ka 35 vjet diferencë moshe, askush nuk do merrej me këtë punë. Jo, merren me DiCaprio, nuk e lën rahat për shembull. Ato janë regjur tashmë. Brad Pitti nuk e lën rahat për shembull, sa herë që gjen në një vajzë 22 vjeçare. Nuk e lën rahat, por nuk përbën një lajm kaq të madh. Ata të dy diku në shoqëritë e veta, në grupimet e veta kanë thënë që ne nuk e kemi fare problem këtë diferencën e moshës. Ajo nuk ka për tu plakur kur, domethënë duhet të ketë pirë ndonjë gjë, a ka bërë ndonjë impakt, ka bërë ndonjë magji. Domethënë ajo pi çka për pirë, ai pi qumshtin, atë gjirit atë biberon, nuk e di akoma, po do ta marrin vesh më vonë. Kulla e dashur, ka përshtypjen se është momenti që të shkojmë tek muzika, që është në fakt pjesë karakterizuese e Radio Travel. Mos u largoni, qëndroni me ne. Backing Boeing. Rikthehemi në Boeing 104.6 në Radio Travel dhe në Premium Channel. Bukur. Jeni me Jonkën Ermelën dhe Ina. Sa bukur, sa bukur. Ju kemi pyetur sa orë në ditë dhe sa ditë në javë do të donit të punonit, domethënë atë idealen fare. Atë kulminacionin e qefit. Atë që doni dhe t'ia shkruani babagjysh. Mbase mendon për këtë punë. Përshëndetje. Unë do të thoja që ne jemi një popull shumë punëtor. Punojmë pafund nga mëngjesi deri në darkë për nonën apo si ishte kjo? Për të përmbushur nevojat tona, por mirë do të ishte sikur të punonim 5 ditë në javë, jo 4 si Finlanda. Po i punojmë Petriti, Qelqit. Petriti Qelqit. I Xhamullikut. Ai, Xhamulliku. Po e ka thënë shumë zyrtare djali. Domethënë të punojmë 5 ditë thot Petriti, jo 4 si Finlanda. Okej. Mëngjes o Radio Travel, po ju dëgjoj nga trafiku, jeni papam. Bukur do ishte me punu edhe ne si Finlanda, por s'ka aq si përmarrës të Zot që të shohin edhe nevojat e punëtorëve.
Gimi nga Mistomame. Hello Gimi, hello Gimi. Përshëndetje. Si ka lut? Mirë, po ju? Më kishte zënë gjumi dje e prani si u shkrujta. Unë do doja të punoja 24 në 7, domethënë 24 orë në 7 ditë. Fredi është eroi Po punës. Fredo, ty me zor del gjumi, më na shkruaj mesazhin jo më. Hej yje, sa ftoht sot. Unë do doja të mos punoja, po ç'të bëj. Jeni shumë të mirë si di kavaj. Edhe unë. Si di e poko sa kullajve ishte. Mëngjes Boeing, edhe po të punojmë 24 orë, prap nuk arrihet gjë në Shqipëri eri. Të përshëndesim i dashur, pse kaq pesimist? Jo, le të ecim përpara. Kush është tjetër? Unë punoj 6 orë në 7 ditët e javës dhe paguhem mirë. Por nuk jetoj në Obenja, jam me pushime këtej. Ju që keni yje, ju përshëndes Loni Tiranë. Po ja ka lezet. Po pak dhe sakt themi ne. Dëgjoj këtë gjë. O Nisha, prap vonë unë për punë sot. Shefi im do të punoj 15 orë dhe nuk naqet. Shqipëri e sapi. Anisa mua më vjen shumë keq, po mendoj se ti duhet të lësh punën. Dhe duhet të gjesh diçka tjetër. Good morning, Treshja. 7 orë është fiks, fundjava pushim, jeni super Flori Durrës. Ciao Flori. Ciao bello. Mirëmëngjes Premium Channel, unë ju ndjek çdo ditë me vrap apo me hap është pyetja. Punoj 6 orë në ditë dhe jam e kënaqur, jeni yje tet e ishin mbrapa. Linda. Hello. 4 orë për çef do punoja. Në fakt punoj 14 orë. Sonila, fushkruj. Si ma bët gjumin o yje. Unë do të doja të punoja 1-2 orë sa për ndryshim mjedisi. Punoj 9 orë në ditë. Këngët i keni shumë të mira. Hera fjer. Merret kulla me këtë pjesë hera e dashur. Kull solide. Bukur, në fakt ju kemi pyetur për historisim edhe një herë për sa orë në ditë dhe sa ditë në javë do donit të punonit, nisur gjithmonë nga deklarata më e fundit e kryeministres më së fundit, më update më të fundit të Finlandës, që është kryeministria më e re në moshë në të gjithë rrugëllit toksor, e cila ka propozuar pra për një 4 ditë shpunë dhe një 6 orë në ditë. Në total 69, domethënë 069 4103 është numri i telefonit. Ju vazhdoni të dërgoni mesazhet tuaja, ndërkohë që ne të Boeing 104.6 do të nisemi pas pak. E ndam mendin të ikim avion. Në avion. Po ikni juve se unë po vi me tren një. Okej, do të takohemi në Shën Peterburg. Ndërkohë shkojmë te kënga e radhës.